Σαν τέτοια δεν μίλησε, είναι ένα κανάλι team. Ουνια με Ελεάνα. Ουνια μότρα Ελεάνα. Σο, πάει τσάι. Κόκα. Έκαμε άπορ και τα βλόγου να νιάσει του άτα βαστίε. Σε ψε μότρα σότ καντάσα. Μαρτώ έτα σότια ευέτε εγκούστ. Έτε τα νι. Με ντόβι μότρα είμαι και δίστη η Ντέμιερ. Δίτανε φούντι τα κορκόι τσαντοβέ. Όχι σακό. Πω, μυρ. Εδε τα νι υποκορκόν φουστάνε. Νουκ τζένα ζιάτσε. Μου το τάκ του μου δούκε μπάρκου. Του νουκ δούκε μπούγκουρ. Εδε α τσμάντουρ βέτα νι. Μου το έμεδα μου τα αντιμόιπα. Ξε. Πάρε σε το πίντε μότρα μου που έτσι. Και εκπούτς και τάκα. Ιθάς μότρα. Νου καμ τάκα την μπούκουρα. Σε νου κβες κουρ ουν τάκα. Ναι γιατί τι είμαι. Παρα πούτς νορμάλ καμ σαν τντουάς. Ατ λέτε νιέραν τι έτρα. Πω τάκα νου καμ. Εδε να μου μεν την εφούντι. Τε μότρα είμαι εντόβι και μου τσαν το βες να καμ. Εδε τα νι. Και ας τα εστούν. Δουτσάνε την πύλεν ώραν τρέ. Εδε ώρα ας νιέτζεις. Κασού και ναι που βραπόιμ για μην μπαργάτη. Τε σκοίν τα τζιμ πούτς περ μότρα. Πορ ουν να κτε μομέντ δικού κτού. Το Ιουλέ τα σηκώνει μια super haul σε ψέμα καναρίτρουν τη σαρόμπα σουμ την πούκουρα. Κασούτια το ρίχθεμ υπερπάκ να προγράμμα. Σύχνη χόλε. Κτό χόλε τη βέμνε φιλίμ σε ψέμα πασχουνί με τώρα να καρκόιν. Τι χόλε τι ένα φιλίμ. Εδε σε ψέμα ντουάμ το πασχουνί με μότρα είμαι ιωθά νου πω κόμπρο σόπινγκ σε νου μερλέ. Εδε πάκταν το μάρτο νιαρόπτη και ήταν τραέ κρέτα. Κουπτό είναι πακ κτέτζα. Σηκώνει η χόλε. Σηκώνει η χόλε. Χόλη τη. It's whole time, you know. It's You know me, I know you, but you know that whole time it is. But you didn't know. What? You didn't know. But I know. But you didn't. I don't know. Okay. Let's start. Έρθει η ώρα να πάει μια hot booker, μια hot mirror, με καρύτερο μια πάκο. Εδώ με ζήπω πρέπει στα hub, έκανα hubber pack, τι ήταν τα βαρτέτα. Σε κορμέρδι, μου θα μου τρώω τσέλα αυτό πράγμα. Τσέλα, πέτα σηκώ. Εδώ μου έκανε πάει αμάγκα κουίσι. Δεν γιατρεγώ παπάκ τσακαμάρ. Πορ, το τι χάπι με τα λιμπάσκ, το τι σηκώει, το τι προβόει, το μαθώνει εδώ η βασίου ντούκαν. Και δεν φυγούμε με το πάρμα. Οπ. Οπ. Άκτα το γιαφάλασμο. Έχει παρασύτερο περ μότρα. Έμοιρα μότρα. Τι εκεί έκτα. Νούκα καμ ξούντσουρα. Καμ μα τα χάπρα. Μιερ, ούνε πας για τη μότρα. Ε, μπούκρα μου. Ε, μόρα. Ε, ούν το ταμάρ. Γιο. Ούνε μόρα σε ψέ και σαπάνε καμ μότρα. Και εκεί σε μια σετ λάρτε πόστ. Μια καμίσα δε μια παντολάν προριάν. Περ μπεχάρ. Μπέλο. Μπέλο. Bello. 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 E ti anche a cus marca, Ian? Io. Due ti sempre se ti filoim, ti tregoi roba te ti provoi, c'è te githa roba ti anche a marca rihoas. Asht era e dut që porosis nga marca rihoas. Edhe bërgjen tepër e roba të kualiteti, stili që kanë roba, se kanë edhe një stil vintage që mon më pëlqen. Edhe prandaj porosita për herë të dytë se nuk ishën gjenur në mandi. Dua të provoj edhe setin e parë. Tu ka pantalona, materiali është fix për behar që ju thash, sepse është shumë e lehtë, nuk e ndjen. Ja ta prekun. Nice. Nice. Ah. Ja provoj ta shoh si duhet. Le ta provojm. Transition. Jiu. Yll. Bo. Fa. Te. E? Po. E mora këtë jeshile që ishte në sajt e pash. Po nga afër më pëlqen akoma më shumë jeshilja që ka. Se në sajt dukesh edhe pak më e errët. Edhe tani nga afër është perl. Do ta vesh gjithë beharin, është e rehatshme. Po, do ja fal motrës për gjithë beharin. Thjesht pantallonat janë pak shumë të gjata ose jam unë pak shumë e shkurtër. Pritë ver babi perdhën tani një sekond. Dazen bumper up, it doesn't know, bumper up. Ja, e beri, beri, haj, hajta. Do filloj me vrimën tjetër, po lasa. Janë të shkurtra pantalonat? Jo, janë gjata pantalonat. E, janë të gjata, ose unë jam e shkurtër. Unë jam e shkurtër, e? Unë jam një 65. Kështu që do t'i shkurtoj pak, edhe i vazhdojmë. Aaaa, ka fajnë. Aaaa. Vazhdojmë me një trike. Ta thash, ta thash. Kjo ta... Rikëthemi në program. Minton, top channel, kape lajme. Pashdojmë me një trike, si qëhet? Po. Trike. Po. Po. Hape. Se po ma heq shpirtin, unë duhet ta shof vërtërtër. Vërtërtër. Shof po më mërim mjerës, mërim.
Ωραίο, ωραίο. Α, ας τζακέτ καρέ. Ωραία, ας τα αστα... Ε θούρουρ. Νίτιτ. Νίτιτ. Ε θούρουρ. Μπάσε. Μπάσε έγαν που τώρα το... Α, σούμε μπούκουρ, ρε. Α, σούμε μπούκουρ. Ε, δε, μόρα σε ψε. Με κτε περίοδ. Ουν βέσαι λούσκα από μάγκ, το σκούρ τραντο μεθάν. Ε, δε, δουότ βέσαι τίτσκα το γόλ γκαλάρ. Ε, δε, μόρα κτε τρίκεν. Ε, δε, θάς, ας μια ζήδια σούμε μύρ. Ε, δε, σι μπλούς μούντεμ τα βέσ, πω, πω το δούα. Σε βίσετε δε, σι μπλούς. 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 Ωι, μόρα μου σούμ, σι τρίκε τα βέσ, μια σεκόντα προβόη. Κατσίσιον. E bucur. Shumë e bucur tali. Shumë e bucur. Po, me jinx e me pantalona zeza. Po, edhe prandaj thash që kjo sajt e ka edhe gjëra më vintage që janë pak stilin. Edhe mundesh të veshësh edhe të mbyllur. Nuk e di si duket, ama se nuk kam pasur fare. Shumë mirë duket edhe kështu. Edhe ka material, vërtet ka material shumë të mirë, shumë të butë. Ah. Jo, pas ka material shumë të mirë. Mendoja që do ketë material tip Shini, po e ka më të mirë se Shini. Se dhe kostumin që unë kam nga Shini, materiali jo të shumë i mirë. Vazhdoj. Qa ka pa? Ah, ka pa një blusk. Edhe këte mora nitit, si që e them? E thurur më duke që e tani. E thurur. Po, kjo blusk është pa mëngë. Shumë very nice. Shumë në më të rëndim që marë roba të reja. E pe, po grindesh e s'kam roba njërën të ja. E bluza është kjo. A, është një vest. Nuk është bluz, është vest. Po, tip vest është. Edhe më pëlqevi shumë. Thash ta marë edhe mundem të vesh edhe me bluz tjetër nga poshtë, ose me këmish, ose thjesht vetë. Po. Mua edhe kështu më pëlqen. Mua të më pëlqen dhe me mangë të shkurë tra poshtë. Nuk e kam menduar këtë, mund të jetë budalalak, mund të jetë edhe të shkaj bugur, nuk e di. Tani, kam thënë unë të njerë budalaliqe? Unë, motra, të respektoj. Bravo. Këshu që do të aprofë. You look so beautiful. Ma, you are so beautiful, so clean girl and beautiful girl. Yes, clean vibes, aesthetic vibes. I'm that girl. That girl? You know that girl? I am here. You are here. Yeah. Bluza është shumë e bukur. Edhe thash kësaj radhës, sepse gjithmonë marr shumë fustane ose shumë gjëra që nuk i vesh në përditshmëri. Thash do marr tani një dy bluzka që ti vesh kështu për ditë, edhe për behar, edhe kjo do më pëlqente mua edhe me rroba banje nga poshtë. Plazh, aesthetic photos, be like me një kështu kapel në kokë. Jo, jo. Vazhdoj. Ah, kjo do të jetë fustani. Mbasi tham që nuk do mirë të fustani. Po, vazhdo. Po, nuk e mbajta veten, edhe mora. Mora një fuston të zi tani. Një fuston bukur. Ja, Më duke do jetë shumë bukur. Po. Më duke do jetë shumë bukur. Po. Është i gjatë. Është edhe ki materiali për behar. Nuk është i bukur, motra, jo. Nuk është i bukur. Jo, fare, në mamua. Në mamua që nuk qënë nga gjajke. Komo, se mbaj, këtë gjëra më të bukur. Një sekund të aprovoj. Petla. Edhe me flokët e ka petla. Po. Prap, në kamera nuk duket mirë, se duket vetëm pjesa lartë. Prita, zbrejs pa kameran. Njërës, shikoni pak të... Lio, mbaj i kamët normal. Shikoni sa bukur është pjesa, po është vjen si... Si ren. Si gërgon. Si gërgoni. A, shumë e bukur. Ka këtu një detaje që është si tip korse këtu. Të jepet e efektin që mblidhet edhe barku. Dhe në trupi shkon pak shtu. Po. Të bën trup shumë të bukur. E provovi dhe motra ime. Edhe që motra ka... Gjera psikologike, mendojnë që ka bark, mendojnë që ka trup të keqe. E provovi dhe motra ime, edhe i rinte yll. Nuk duke she as bark, as azje. Edhe në përgjithsi, fustanet edhe gjerat të zeza të mbledhin pak më shumë. Gjithë beharin... Gjithë beharin do ja japësh motrës. Koptin e dorë shumë me verë. Po, ndërkoj Leana i thua do një gotë verë. Oh, jo nuk pi, unë Coca-Cola do marë. Mirën, që thot fjalla? Vazhdoj, marë edhe një fustan tjetër. Ju tha shumë që nuk do marë fustane, po. Pra. I kisha haruar këto, prandaj. Është me lullë ka lartë. Se më duket më ka kaluar edhe mua pak stili mami. Kopja plakës fa të jebe. Më duk e bugur për behar. Në me thënë kështu... është si mules. Pavoline. Motra, mos folë kështu. Të gjitha më pëlqeve. Të gjitha më pëlqeve. Përveç kësaj. Mu më pëlqen edhe kjo. Një sekund të... Provoj. A mbule sa, motras? Motra, mos më folë mua tani kështu. Ashtë një fustan flowy. Flowy. Floral. Floral. Edhe mbulesui. Mua më pëlqen për vetën ti. Më bëjt qefi.
edhe besoj që nuk ri shumë mirë këtu. Do me thënë, këtu do desha të ishte pak me ngusht, që të ri kështu. Se këto nan dalin pak tej edhe andej. Në base do tjetër gjoks, nuk do gjoksin tim, nuk e di. Po posht më përqen për behar, unë do t'a vishja për gjiro njërën tjetërën. Edhe në base do t'i the mami të ma qepa këtu, të ma bëj kështu. Do të shofën behar sa do e veshësh. Do më sopë, do më sopësh. Do më sopës. Do më sopës. Do më sopës. Vazhdojmë me një Jinx. Jinx. Yeah. Nuk isha shumë e sigurt, po do më rinin mirë, po do më bënin. Po thash le ti marr edhe i ka marr në size small, kishte edhe extra small. Po mendova që mase do më rin shumë e vogël extra smalli. Do shohim tani. Edhe këto janë Jinxet. Do duhesh të kisha marr extra smallin, sepse më rin të mdhaja. Janë elastike. Janë elastike. Nuk janë material Jinxi, Jinx, po, fort. Edhe prandaj, po doni të blini diçka në tipi Jinx që është në të sajt, të bëni një size down, të shkoni një size më poshtë. Pantalonat më rin pak të mdhaja. Edhe poshtë, këto Jinxet janë flared. Kabana, do me thënë kështu, vim poshtë. Janë të ngushta lartë edhe hapen poshtë. Po të kisha marr extra smallin, do më pëlqente shumë. Si jeans është shumë e bukur më po, dhe. Po, pra ndaj i mora. Qka, gjë nuk ishte shkrojtur më. Po, basë. Vazhdojmë me para fundit do të regoj këta. Terën tjetër që kisha marrë gjëra nga sajti, kisha marrë një trench coat. Këta është marrë edhe një trench coat tjetër. Po, e mora beige. Trenchi tjetër që kam është në ngjyrë stil gri, stil atje. Kurse këta e mora ngjyrë kafe, beige. Ti kem të dyja, o bla. A? Why not? Why not? Very beautiful! Very beautiful trench. Shumë material të mirë ka. Shumë material të mirë. Tani do ekur, normale. Po kështu, paka shumë. Shumë në përqen. Edhe ka edhe ripin e vetë, që nuk e di po do t'ave me ri. Po, të provoj. Oh. Janë për mangat. Po, këto të dyja janë të vogla. Edhe nën këtu, që ka këto për mangat, që ti mbledhësh po do. Se këtu janë të gjëra, edhe po do i për kështu, do me tha. Edhe kjo është për në mes. A, tani më bukur. E kështu është e lidhur. Kështu të bën pak mes. Who's Sherlock Holmes? Sherlock Holmes who? Who? E tani motra ka rroba banjo. Mora rroba banjo. Sepse behar, po vjen. Edhe duhet të përgatitemi që tani me rroba banjo të marrim gjëra për në plazh. Hot girl summer is coming. Po. Të varfër girl summer is coming. Unë në plazh mund të shkoj këtu në taracën time të më marr në mami do një pishin ato nga që kanë në Jumbo, që kryen. Gjëja e fundit që mora nga ky sajti është kjo. Body? Body është një dashuri. Nga mbrapa ka gjithë kurizin jashtë. Shumë i bukur. Më shumë këtë kërkoja në një body, sepse kisha marrë edhe body të tjera, po nuk kisha gjetur akoma një body që ka kurizin jashtë, edhe është edhe secure, domethënë e mbyllur mirë. Po, e mbyllur mirë, se kjo të mban këto që lidhen këtu para dhe mbrapa, janë shumë të forta, edhe nuk shkon asnjë kundi body. Materiali shumë i bukur, është e bardhë dhe ka këto vizat që janë tip estetik, tip minimal. Shumë më pëlqen ky stili, edhe për foton në behar, në plazh, me koktejl, me ver, me Coca-Cola Zero. Kjo ishte Holly, edhe tani rikthehemi në program, vazhdoni me vlogun. Neve planet tona ishin sot të zjojmë në mëngjes, të bëjmë home tour, të bëjmë TikTok, të gjirojmë gjëra. Nuk kemi bërë as edhe një gjë, sepse motra është zhduar, ka pirë kafen e vetë kështu rehat, u zjojmë edhe në orën në 10:30-11, sepse dje dolëm, pim 2-3 koktejla, unë një piva, po ato të tjera të pimin 2-3 koktejla edhe u kthem në shtëpi nga ora 3 natës. Edhe motra që ishte vetë gjithë natën, edhe normali që pastaj nuk do zjohesh në mëngjes. Ngre una. Ngri. Kush është? Nati. Alo. Motra ime e ka kapur psikopatia. Qa bëjmë? Kështu është jeta? E shpresoj të filmojmë nesër home tourin. Po e shikoni këtë video në keni parë edhe home tourin. Shpresoj. Motra, që ke? Më të shpëruar. Doa të qaj vërtet. Në përkon të jemë, doa të qaj vërtet. E shtrypa. Ashtë këtu, motra, ashtë këtu. Po, po, po. Qa probleme kje? Unë do ju marrë tani në gjithë këte eksperiencen që mos se të rejqë vetë. Të shikoni dhe juve qa kaloj që të herë. Po, të shikoni sa herë në virkosëm unë që s'hapë kamerën që bëhet, ha? Unë së bëra të vlogere të më nëzirë shmanë. Content! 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 Gjithë!
Nen. Outfit of the day, që e bëjta një ashka, edhe më shumë djel. Jacket zez, bluzë zez, pantallona blu, ato që vesh gjithmonë domethënë, nuk ka. E kot sapo i bën? Kot sapo i bën. Qesh detaja që këto pantallonat blu janë të vjedhura nga Krista, po, edhe atlete. Atlete janë time tre. Jo, atletet janë tendet. Krista Rosh për sponsorizimin. Po, tani e bëri motra ime outfit of the day, që dëgjojnë gjithë makinat, e duken edhe gjithë tetat nga mbrapa. Që në Itali shkoje në çdo vend me makinën tënde dhe tani duhet të marrësh autobuza, të ecësh. Mirë, nuk është se ka ndonjë gjë të keqe, po volit më shumë makina jote. Dje kishe vajtur deri te Tezia për kafe motra ime. Kishe vajtur vetë, edhe më dërgon mesazh më thotë: "Eleana, ku është babi?" I them ka ikur babi nga shtëpia. Jo, më thotë, pse i thash? Më tha, e po si do vi unë në shtëpi me këmbë? Ndërko Tezia është as 5 minuta në këmbë deri te shtëpia jonë. 5 minuta, çe rekore? 5 minuta! 5 minuta! Mirë, është 5 minuta, edhe motrem ime më thoshte, e po do vi shti të më marrësh në këmbë? Që problemi ka të? Moj princeshe i thash, që jem suar. Princeshe, që jem suar keq fare. Shko mirë autobuzin, hajde më shpi mos në. E vajta pastaj, ha. E vajte pastaj. Vërtartar. Vërtartar. Për mua erdhe motra ime bledhi. Gjeti këpucë me 7 euro i mori. Kjo si kur dolem për këta, jo për muare. Kjo ngele duke bler. I ka kapucët bukura tani, që të? Janë të bukura, kemi vite pa erdhur këtu më duket. Ja, kësel... shumë shkurtër për mua. Mua më shkon të më shumë. Po, jo, jo, të shkon edhe ty. Mirë që të kujtova motrat marrësh edhe një... Kartë. Kartë, për dasmen. Do vesh shumë lek. E, e, tani... Po ti e di, una jam miliardere. E, një milion sigurt që do e vesh, do me thënë. Normal. Vajtëm me motrën të marrëm autobuz, por nuk kalon dhe autobuzi. Edhe tani e mora babi në telefon, i thash, ba, ku je? Mbarove pun, dha mbarove. I thash, okej, okay, hajde na mere dhe neve, se kemi ngjel rrugve. Edhe duhet shkojmë në shtëpi, motra duhet të bëhet gati për dasmën. Edhe unë dua thjesht të haj, sepse po vdes për buk. Neve tani dolëm që të marrë motra këpuc, edhe mora dy palun, dy pal motra, kështu, për lezet. Kur merë motra, gjej edhe unë rastin të marrë edhe unë do një qesh, kreta. Erdi babi, erdi babka të na marrë. Do rish mbrapa. A, thash edhe. E po që më mbyll derën? Ja su babka. Nuk morëm të dyja bashkë, katër. Erdhem në shtëpi. E mbani mend që ju thash që më hahesh e bukë? Erdi babi tani, erdi na tha sol edhe drekën, na ka sjell sanduiça. Po, po sigurisht edhe mendja ime babi. Vjen prindri familjen, vjen prindri shikon. Babka, rrofsh për ushimin. Oh, e dije, ishte edhe mendja ime. E kishe menduar para se të vije, ndjeve. I erdi sinjalin. E. Bip, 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 bip. U kthem në shtëpi. Edhe dua t'ju tregoj këpucët që mora. Unë jam shumë e lumtur se nuk dola për mua, dola për motrën, edhe nuk isha me atë mentalitetin që do bleu diçka. Edhe unë në përgjithësi këpucë nuk ble shumë. Taka nuk kam. Nuk isha dal me atë mentalitetin që do ble. Edhe pasha disa taka që ishin me ulje. Edhe thash, do ti marr. Why not? Why not? Ha, çkretat, ha. Motra tani, pa bet gati, ka veshur fustanin tim për dasmën e shoqes. Nuk po bëjmë akoma gati, thjesht po shikoj si do më rin. Motra tani ka marrë fustanin tim. Kjo është fustani im i ri, që e kisha bërë në një Zaful Haul unboxing, nuk e di po e mbani mend. E kisha bërë Zaful Haul në Instagram. Edhe kisha marrë në dimër, edhe nuk e kam veshur. Do ta vesh motra ime për herë të parë. Faleminderit për nderin e respektit. Thjesht e bëj gjithë këtë për respekt. Për respekt. Se unë të respektoj. Respekt. Njerëzit e mirë respektoj edhe... Okay. Okay. Edhe t'ju dregoj këpucët që mora. Se harova, në haroj. Fillojmë me këto. Këto i mora në boj noj. Se neve në ato vëndet të blejmë këpuc. I kishe veshur motra këto. I kishe provuar sepse provon të taka për dasmë. Edhe provovi këto. Që janë thjeshta, janë atë bukura. Për një gjiro, do me thënë behar. Që nuk do të veshësh një takë kash. Po nuk do të dalësh edhe me atlete. Edhe është një zidhje shumë e mirë. Edhe veshën fillim, edhe nuk më pëlqevi të këmba.
ime. Sepse motra në përgjithësi e ka pak më të hollë. Unë kam këmbën pak më të trashë, edhe ato që janë të hapura këtu nuk më tregojnë shumë bukur këmbën. Por pastaj më tha motra vishe prapë për herë të dytë. Kur e vishe për herë të dytë, më pëlqevi pak më shumë edhe thash, "Ok, për 13 euro do ta marr, se besoj që do ta vesh." Edhe pastaj të vazhdoj. Kishim vajtur në një dyqan që nuk do hynim në fillim, po i thash motrës se e kishte jashtë një ashtu që thoshte të gjitha 10 euro. Edhe thash, mund të gjej ndonjë gjë të bukur. Motra nuk gjeti, po gjeta unë. Edhe mora këto. Të tipit cowboy girl ishin veç 7 euro. Që nuk i gjen këto këpucët me 7 euro. Dishi pak ti shof të dyja? Po, ti veshon tani të të bëj një pasarela. My little sister, do you wanna see me? I'm not your little sister, you are my little sister. My big sister, do you wanna see me rock these shoes? These shoes, rock the party? Hiqa ato çorape që aty celam na a. You look so western. You look so cowboy. Komshiu. Po, janë të bukura. Janë të bukura. Po, e di që janë të bukura. Janë të bukura, po. E di që janë të bukura. Qetë so. Kur marë roba, kur marë këpuc, kur ble gjëra në përgjithësi, pastaj energjia ime sigur diçka më ndodh, sigur diçka ynte trupin im edhe ndjem një njerëz tjetër. Bravo, tani që ndjesh një njerëz. Jam lindur prap. Bravo, ik gatuaj tani me që qen Karin. Jo, do gatojm solid babi sandwich. Ik gatuaj për mamin pra. Jo, solid babi sandwich. Po i gatuaj për mamin pra. Mami do ajm punë. Jeri lindur. Mami. Të dua shumë që mi pleve këpuckat edhe që je sponsorizimi im total në jetë. Lovja pareve. Ma falemderit edhe unë që mi pleve këpuckat edhe që mi sponsorizim. Të duam të dua, bëj zemër. Të duam të dua, mami. Ndërko e kemi pulizuar në gjithë vitën. Ajo që unë duha t'i theme është që duha t'i flet gjumë, nuk duha t'i shkojnë asë një lojt dasme. Edhe motra ime për një orë e gjysë dhe ti jetë gati. Unë s'kam hyrë të lajmë se po lajtë babë. Edhe është rire dhe e thjesht pori. Sil pak sanduic të hata një parës. I lave duart që do hashti. Po. Gjinjen! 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 Motrushka është gati, o, po, një yll është bërë, me këpuc të reja, me fustanin time, me flok të regulluara, yll, edhe është gati, ike, qa. Motra iku, edhe unë pori gushi me mamin këtu, në divan. Edhe në kur ik motra, se ka një javë shkerdur motra, s'ka ndenjur me mamin fare. E që një javë kam edhe unë motrën. Shakatë. I the mamit si kalovë më djenë e escape room që a bërë. E më thot mami prap lek prishë. Po, shif ku e pin kafe, në tabakat druri e pin kafe. Shif, atje me lule, me gjera. Atë nga poshtë hiqe që na e ke vanë që edhe këtu me tavolin, me afërditën këtu. Unë duhet tani të ju të bëj një banjë. Të heqë pak Pislekun. Që të bërë silekun. Të bëjmë pak e pasër, bugur. Ka tani edhe super djeli ashta. Pastaj do bëjmë gati sepse më dërgovi Nadia. Më tha hajde të shkojmë prap të lozim atje në dyqani që shkojmë gjithmonë që kalojrat. I thash okej që Prap me lek sot. Na grit nga lekët e pastaj thoni pse punon. Jo me mami, jo atje nuk i ka të shtrenjta. Atje ka 2 euro kafen. Pra ndaj shkoj atje, nuk shkoj unë për koktejl. Për koktejl shkoj veç kur është motra. Që mi pagon motra, e di unë. Jam gati, erdi ora të ikim, të shkojmë edhe ne për kafen tonë. Outfit of the day, of the night, që është natë në këtë moment. Pantalonat bardha, të të grisëra këtu, moderne. Plus beige, edhe kjo që është e Kristës. Edhe më ka avolitur shumë. Nuk e di, më duke doja vjedh, nuk doja japë ma. Përshëndetje, goca, përshëndetje. Përshëndetje. Qa ki marrë të hash, prapti? Krepa. A, e mirë është? Mirë, shumë mirë. Ta provoj, du me thënë. Ashtë që ke Diego, po më kam bërë shumë atë lori nga Sipër e kam bërë. Rajna? Më të bëjë zumë, më përshëndetje. Do një faqe. Ku ke faqe, ha? Që gokështu? Si gokë seriose që je? Tani do përësësja të qka. Qa?
Çka për Sofia? Uj, me gasma. Përshëndetje Nadia. Ti çfarë bën si e? Mirë si gjithmonë. Përshëndetje dhe ti Rini. Përshëndetje Eleana. Çfarë bën Zoom në këtë moment? Jo, nuk po bëj Zoom Eleana. Si e? Po ku është? O Raina, ku është uji me gazmë? Po që është kjo? Jo re, thjesht ta bërën gabim, a? Ishe për tavolin tjetër, a? Be, jipja mbrava, jipja shpirë. Tire një pak, re, file, se mo nuk shiko. Që është kjo, re? Që ke mare? Re, usku që është? Krepa këtu me patate, me gjëra, bom, bom, be ke bërë. Nata, një të lutëm. Të lutëm, mos më të mos më të gocët këtu kanë lënë nam. Nadia Krepa, Raina Krepa, Marina Krepa. Po, ti bërë ndryshimin, më pëlqen se ke marrë të ëmbël. Si po bën sikur nuk han tani, ha? Oj me gaz. Eleana, në këtë lojë nuk ishte fare e saktë. Nuk e di ç'a bënte që në fillim dale pak. Nuk e di ç'a bënte që në fillim. Çfarë kjo më? Që fitova, që fitova thjesht. Nuk fitoi, unë fitova edhe pse më qellonte vetëm një pikë në zar sa herë. Gjithsesi, thjesht fitova unë. Okay. Jo, jo, kush fitoi? Kush fitoi? Ishte një lojë pa fitues. Fitova unë. Ti je kalama, ti vetëm do të fitosh. Fitova unë. Unë që jam e rritur, jam e pjekur. Mirë më njësë njërës nga dita tjetër. Këtëve të nga dyqani që ishe në shpi. Kaluan një dy orë. Edhe më mërë motra më thëmë barova nga dasma. Edhe më tha, hajde të më marësh. Edhe i thash, do të shkojmë për dy një koktejl. Më tha, le të shkojmë. Hajtëm ne për koktejl. Edhe u këtëve nga ora katarinatës në shpi me motrën. Kështu që sot ndihe me këputur. Sot është e djel. Sot është fesa e mami tim. Është 14 maj. Është fesa e nën. Edhe të shkoj pastaj ti marrë diçka dhe një lullë dhe një gjë. Se duen, këtë gjëra duen këtë dit. Unë tani po mbledh dhomën, sepse sot të qiroj edhe humturin. Që sigurt juve keni parë, kështu që po mbledh dhomën, po mbledh këtë rumuj. Duhet të shkoj andej të mbledh gjithë shpinë, se humturi me këtë shpinë si që kemi ne nuk bëhet. Erdi dhe motra në dhomë. Ndrova qarqafet, vura të reja. Edhe motra ime është keq. Edhe është dita e fundit që është këtu në Greqi. Nesër do ik, kjo në mëngjes. Edhe është e sëmur motra tani. Para të sa ditëve isha unë, kisha grykën, kisha kokën njërën tjetrën. Edhe tani e ka motra. Covid, haha. No, haha. Haha. I the motrës të dalim tani të shkojmë të marim të një kafe, se nuk kemi pirë akoma kafe. Edhe të shkojmë të marim edhe të një lule për mamin, që ju thash që ka fesën sot. Po, më më të rëthërin që të jam keq. Po, dë shkojmë, se unë mamin pa lule nuk e le. A i diti? E di. Se e le unë pa lule, u dalashkë. Do të bërë si kur ti e fëmija e mirë. Ta pëllëcas njerë, kalamani keq. Bo, po bëjmë gati njerës. Mos më vini rejtë se më kanë dalë aqë shumë puçra. Nuk e di pse jam bushur aqë keq. Kam këtu, kam këtu, kam këtu. Kam këtu lartë. Zvecia. Kush ka fituar Eurovision? Zvecia. We are ready to go buy some coffee. Why are you copying me though? Why are you copying me? For what? For talking like me? Because I have you all day, all night talking to me like that. I can't anymore. It's in my head. It's in your 24/7. No. Yeah. Dead. Hajde qohët se u vesha, u bëra gati, tani duhet të ikim. Rumuja në do ike, do shkë në lavatrice tani. He, mblide e do ikim. Po vi në kuzhinë edhe kam bajtur gjithë shtëpia. Sepse mami ka vënë në furrë byrekun, po bëhet gati. Normale, gjithmonë kur vin motra, i bëjmë byrek lakror njërën tjetrën. Sepse i mungojnë edhe janë gjëra që motra nuk do t'i bëj kurrë te shtëpia vet. Mezi po pres të haj, shpresoj mami mos ke vënë brenda koper, sepse do vjell. Ma, ke vënë brenda koper? Ne. Po! A, gjysmën. Mirë, gjysmën, okej. Unë haja të pa koper, motra le të haja të me koperin se mua nuk më qenë të fare.
Do me thënë, neve gjatë si ne kemi marrë nga babi. Qa nga babi, qa nga si një asë gjatë? Asë të shkurtër. Mua më kalvat në qimë, babi nuk e arritë të dotë. Këtë do të heqim. E qarë më qmendë, qarë t'ju bejtë, mere, një qemi. Për pak e di që edhe mua do doni të më përzini nga shpia. Po ty, me ma, qa do bëjmë ne me ma pa ty? Kanda, kur është në shpi? Kur jam në punë? Më në fund, del kjo drita nga shpia. Po ja qojnë tezis. Nuk hedhëm gjarë. Ja. Në të ndrejat qojnë tezis. Si pëllqeve tezis, ta mbaj tezja, ta zoj. Po nuk ja qojnë tezis, nuk do të hitë e kur, mami? Jo, po e të kushin që në forta. Që kjo nuk dhizje të njerë. Nuk e kemi ndezur të njerë. Të thuash, a po, e mbaj të ndezur të dorë. Jo, jo, jo. No. Kjesht kalule, kjesht kalule, kadime, kjesht kalule. Ta ndë që unë e rita. Bo slëk. A me motra, bish të kam, bish. Shif, shif, e mbaj me një dorë. E ha, që të ka bërë gjimnastika me motra, qa? E. Shulica! Wow! Boys. Jet boys. Yeah. Yeah. Mano, Ika, ja! Ja! E lull, ka qëra! E lulle, lulle! Mua më pëllqinë shumë këto portokallet që nuk duken, janë ati brenda. Po, oke. Ma? Ma? Pse kelen derën hapur? Pse kelen derën hapur? Nuk kelen qikas. Tata! Njëse herë, dhe të jam nga goca të tuja për të. Gëzuar fesën, mami. Gëzuar fesën e mami. Për mamken më të mirë në botë. Aga e pesë mu. Nuk e di. Që është kjo, ma? Inge dhe që kruma ka vanku. Ata e bërën që të vinja ndarje në ati ku të bëj me anito, edhe pa anito. Edhe arroba, e vëllë dhe gjusë më të e ta nuk e di kur gjusëma me koper, gjusëma pa koper. Kur fejmë që ndarështi ka të bërën. A, po, ti du të shikosh ta me koperi në kujte. Për këshu e kisha. Me koper e pa koper të e këte. Nuk e mbaj mend fare ku e kam lënë këtë vlogun. Më duket e kam lënë mbas ushqimit. Më duket atje e harova pastaj të bëj vlog. Sepse pastaj mbas ushqimit thjesht erdhëm në dhomë, ushtrim të dyja, edhe fjetëm. Kaq ishte. Kështu që u zyam pastaj nga ora 7:30 e mbasdites. Edhe thash motra, nuk kemi bërë humturi. Motra nesër do ik në mëngjes, do ta çoj unë. Edhe desha të arrim të banim humturin bashkë, sepse desha ndihmë nga motra që di pak më shumë, ta filmoja pak më bukur. Filluam neve humturin, por duhesh e rregulluar shtëpia që t'i mbledhëm pak të gjitha që ishin rrëmuj. Edhe se mblodhëm shtëpinë dhe filluam humturin, motra më tha, Elena nuk ndihet mirë. Edhe vajti Angela në krevat, e vuri termometrin, kishte 38 temperaturë. Motra është e sëmurë, nuk vajti shumë mirë. Kështu që deri tani po rinim që të ndihshim më mirë motra, sepse nuk mundeshim të filmojmë video ashtu si ishte, ishte kështu motra nga ethit. Kështu që në përfundim nuk kam bërë vlog sepse ishim të putur afjetë. Pastaj u zgjuam, bërëm humturin edhe tani ora ka vetur 11. Sa mbaron humturin. Edhe prapë hap kamerën që të vazhdoj vlogun. Motra si e? 37.6. 37.6 akoma. Edhe nuk i bie dhe temperatura motrës, ka kaluar 1 orë gjys. Motra mori edhe Nurofen, Nurofen të dytë mori tani edhe prapë ka 37.6. Natën e fundit e gjeti ta ka. Dish më mirë natën e fundit, më gjënat nuk ishte zënë dje. Edhe tani motra qa të bëjmë, qa do bëjmë natën e fundit, në orën 11 të natës? Do flemë. Jiii, do flemë. Mund është ati ga të pia koktejl. Edhe unë, do të shkojmë? Dua po. Qa? Kam temperatur. Ska që? Një jetë e kemi. Po, një jetë e kemi, hajde shkatroje. Musik. Musik. Do të rish këtu, gjithmonë. Për një mi vite. Po, kla, më vjen keqë po do divorcojemi sepse duhet të rrim me motrën. Jo, jo, kla, hajde këtu, do t'i gjej unë punë. Me babin atje do shkoni të punë. Për bukurit zotit. Qa ka? Detin e kemi, Fredo Cappuccino kemi. Qa tjetër do nga jeta tante? Edhe do rrim në këtë shtëpi të gjithë bashkë. Do flesh ti këtu me Klajdi. E ti në salon. Jo, jo, unë do ve këtu posh një... Jemi shtrirë të dyja me motrën. Motra
Po fleqiu. Edhe dita e fundit i ku kështu. Tani ka vajtur horn, erdhi ora të flem sepse nesër do zhemi në orën 7. Të bëhemi gati edhe të qajmë motrën në aeroport. Kështu që shifemi nesër që do qajmë të gjithë. Motra natën. Hola, hola. Hola. Ik ke motra. Rrug të mbar. Të kalosh bukur në Itali. Escape room, me cocktails. Me gjitha. Shpresoj të vish sa më shpejt. Po nuk erdhe do vi una. Ki kujdes. Edhe të puth motra. Mirë mëngjes nga dita tjetër. Do thoni juve pse dita tjetër. Do i them unë që se lash motrën pastaj rash në depresion total, sepse më iku motra, edhe nuk isha në gjendje të bëj video. Kështu që thash që do ta lej këtë ditën, do ri vet, do ri te shtëpia ime të qetësohem. Edhe tani që është dita tjetër, e hapa prap kamerën me më shumë pozitivitet, me më shumë energji. Kështu që thash më mirë ta lëm kështu. Jam zjuar, ora është 10 e mëngjesit. Edhe duhet të bëjmë gati sepse do shkojmë në universitet. Më në fund do shkoj edhe atje. Që kam lënë edhe universitetin pas dore. Jam gati, bara edhe ca kaçurela, ti kem flokët kështu të bukura, edhe u vesha, kam veshur një bluzë të zezë, kam veshur nga poshtë streqe, sepse thash në fillim të vesh dhe një jinx, po pasaj, përtoja, nuk do ri rehat me jinxe. Kështu që, vesha këto, shumë bukur, shumë nice, do vesh edhe gjaketën që më patë që parë, të renë që mora nga Rihoas, so very nice, këto dit veç me këta jetoj, veç me këta gjaketën, jemi gati. Do marrë edhe çantën time që e bëra gati. Vura librat e mia brënda. Edhe tani do ik. Do shkoj të takojmë me Stella ndiku këtu afër. Stella do vitë më marrë me makinën e vetë. Mirë që do vitë më marrë me makinën e vetë. Sepse nuk desha të uja prap në tren. Kështu që ika. Shikoni edhe këtu gjitha të fitin që nuk mundesha t'ja të tregoj lartë sepse nuk kemi marrë akoma pasyrën. Outfiti shumë sportiv. Ikëm. Njerës kam dalë në rrugë, kam plasur vapës, ka që ditë kishte mjergull, sot kanë zjerë djelë. Edhe unë po plasë. Edhe kam edhe këtu motrën time, që është e sëmur, më mbanë shëqeri deri të shkojtë e Stella. Edhe kalujmë shumë bukur bashkë këtu arritat dhe vendi e takimit. Edhe unë kam arritur që erda me kam deri këtu, edhe Stella që është me makinë nuk ka erdhur akoma. Sa ko kam pa i parë këtë gocën, këtë vajzën. Iku ora e parë, e bam, tani kemi shim. Më mori Stella dhe kafe, sepse kishte ditë lindje dhe deshte të më qeraste. Që më në qeraso? Ne. Stella dhe një qindë. Rovsh. Stella tani ka erdhur me çantë të re në shkollë, Marc Jacobs, edhe ne shikojmë kështu. A, kur i thej se se tani që i ka edhe ato, ja të shikojmë? Marc Jacobs edhe e gjitha, Ke, ka ben? Mbarua mësimin. Sa u ktheva njerës në shtëpi. Kam plasur, ka erdhur Behari. Po vdes për buk, po dridhem sepse nuk kam grën asgjë që në mëngjes. Edhe ora ka vajtur 3 drekës. Dhe duhet të bëj ndonjë makaron. Ndonjë makaron pas e do bëj, si gjithmonë e dini. Se edhe në kuzhinë, edhe pash mami na ka bërë gjell me patate. Kështu që shumë nice, nuk do gatuaj. Do ai gjell me patate. Edhe unë, kur them që dua të bëj regjim në këtë shtëpi, ditën tjetër shikoj në frigorifer këtë.
një sekundë. Babi tani na ka marrë një, që është një ëmbëlsirë me çokoladë. Jeta është e vështirë kur ke këto gjërat në shtëpi, edhe nuk duhet i hash. Edhe dy, mami ka lënë këtu brenda edhe një pirun, sepse mbase han dhe bie. E dy kemi ekmek këtu. Gjelle me patat ka këtu. Do marrë edhe pak feta, edhe pak buk, edhe dreka është gati. Erdi dhe mami nga puna, u kthe. Mami, së hangri, gjellë me patate. Edhe tani për ëmbëlsirë, ka marrë këtu, ekmekun ka marrë mami. S'ke turp fare? Për ekmekun? Fara meje të hash atë? Unë të thash, që ujkë në doma me zote. Se ha, më thua duat në bajë siluetën. Qa e kam unë, se zote ashti? Ti nuk dhe të mbash siluetën. Unë e kam siluetën, edhe do të ngrani. Koti bura bijame dhe do ndrojmë prap se do shkoj për kafe me një shok. Në fytyr jam gati, nuk e bëj gjë, do ve pak buskuq. Make-up-i më duket është okay, tani edhe të mos jetë nuk më intereson sepse do shkoj për kafe te lagja. Kështu që okay. Jam very gati. Vesha këtë nga lart sepse ju kam thënë, në këtë periudhë nuk dua të vesh xhaketë. Dua thjesht të ve një trike nga lart, bluzë të bardhë pa mang vesha nga poshtë. Nga lart do ve edhe këtë çantë time të bukur, edhe jemi super gati. Nuk kam bateri te kamera, kështu që po kthehem prap lart ta marr baterinë edhe të kthehem prap poshtë, sepse pa bateri nuk shkoi asnjëkundi. Parkua makinën këtu, edhe ka këtu një balkon, edhe ka tje një lule, edhe duke që nuk ka njerës këtu, sepse shikoni në qa gjendje është. Edhe ka një lule atje, edhe them të marrë. Në të pres. Qik një bukuri këtu? Më shkam. E mora lullën, dhe ja japë mami dhe shkojnë shpi, dhe them ma një lule për ty, po më tha që nuk i pëlqen, dhe të mbaj për vetën ti. Ja, suma. Ja, suma. Qa po bën? Ja, po la jenë. Sol edhe një lule tjetër. Ma o që truri fare, që kësa shkojnë edhe këtu këta? O, po. Kalenderit e Lana, jo shumë mirë. Po! A, tani u hapën edhe këto që të kishin marrë, sepse në fillim ishin të gjitha kështu, të mbyllura. Edhe tani u hapën u bënd të bukura.